Do të lexojmë tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 24 dhe paragrafi 36. Mateu, kapitulli 24, paragrafi 36. Tani sa për atë ditë dhe për atë orë, askush se di. As engjëjt e qiejve, por vetëm Ati im. Por ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë edhe në ardhin e birit të njeriut. Sepse ashtu si në ditët për para përmbytjes, njerëzit hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin, deri sa Noeu hyri në ark. Dhe nuk kuptuan asgjë, deri sa erdi përmbytja dhe i fshiu të gjithë. Kështu do të ndodhë në ardhin e birit të njeriut. Atëherë dy do të jenë në arë, një do të merë dhe tjetëri do të lihet. Dy gra do të bluaj në mulli, një do të merret dhe tjetra do të lihet. Rrini zgjuar pra sepse nuk e dini në cilën orë do të vi Zoti juaj. Por dijeni këtë se ta dinte i Zoti shtëpis në qëfar orë të natës do të vi vjedhësi, do të rrinë të zgjuar dhe nuk do të lejon të ti shpërthehej shtëpia. Prandaj edhe ju jeni gati, sepse biri njerëzit do të vinë në atë orë kur ju nuk e mendoni. Cili është pra i shërbëtor besnik dhe i mençur që zotëria i tij e caktoi për mbi shtëpiarët e vet për t'u dhënë atyre ushqimin në kohën e duhur? Lumaj shërbëtor që kur të kthehet zotëria i tij e gjen duke bërë kështu. Në të vërtet po ju them se ai do t'ja besoj administrimin e gjithë pasurisë së vet. Por në qoftë se ky shërbëtor i mbrapsht thot në zemër të vet, zotëria im vonon të vijë, dhe fillon t'i rrah shokët e vet dhe të haj e të pi me pianecët, zotëria i këtij shërbëtori do të vijë në atë ditë kur ai nuk e pret dhe në atë orë kur ai nuk e di. Do ta ndeshkoj rënd dhe do t'i rezervoj fatin e hipokritëve. Atje do të jetë e qara dhe kërcëllim dhëmbësh. Amen, fjales të Zotit. Të dashur vëlezër dhe motra, janë 7 gjendje të përcaktuara që e drejtojnë njeriun në atë se ai që nuk ndërton mbi shkëmb, por në rrerë, shtëpia e tij do të shembet dhe tjetër nga ai që nuk ndërton me arë, me argjend dhe me gurë të çmuar, por me barishte, kallamishte dhe me dru, shtëpia ti do të digjet dhe ai do të shpëtohet si në përmjet zjarit. Ajo që ka rëndësi është rëmbimi i kishës. Të jemi në rëmbimin e kishës, ne që jemi sot në këto ditët e fundit, që jetojmë me të vërtet në ditët e fundit dhe i shofim, i kuptojmë, dhe i kemi të qarta tani me. Sigurisht që askush nuk e njef ditën dhe nuk e din orën. Por fjala e Perëndis na thot se të gjithë e dini shumë mirë dhe mundësisht na e thot lutuni ju tek letra e Selanikas vet na thot lutuni se përsa u përket kohëve nuk është e nevojshme t'u shkruaj ndokush, sepse ju e dini shumë mirë se dita e Zotit do të vijë si vjedhës natën. Si vjedhësi që vjen natën. Pra të dashur vëllezër dhe motra, na sjell një shembull të bukur të njerëzve që nuk e kuptuan. Ishin të gjithë ato ku kishin dhe frymën e shenjtë. Sikur se na e thot tek Zanafila fjala e Perëndis dhe nuk mund ta dyshojmë. Sepse në kapitullin e 6, në paragrafin e 3, tek Zanafila, si që thamë, Zoti tha se nuk do të qëndroj me fryma ime me njerëzit, sepse njeriu është vetëm mish, dhe ditët e ti do të jenë 120 vjetë. Dhe pas i dha urdhër, pas 20 vjetësh, të ndërtoj arken, që kushdo që të predikoj në predikimin e Noes, dhe të hinte në atë ark dhe të shpëtohej nga i gjykim dhe nga i zemrim i Perëndis. Dhe sikur se thot fjala e Perëndis, ashtu si në ditët e Noes,
kështu do të jetë ardhja e birit të njeriut. Sepse sikur në ditët e përmbytjes të Noës, kur njerëzit hanin, pinin, martonin dhe martoheshin, çfarë do të thotë se martonin dhe martoheshin? E lexoj edhe një herë tjetër, por e lexoj tek Zanafila, që thot fjala e Perëndis, kur vazhduan njerëzit të shumohen mbi faqen e dhëut dhe bijt u lindën atyre, duke parë djemtë e Perëndis, që vajzat e njerëzve ishin të bukura, ishin bijt e Kainit. Bijt e Kainit pra ishin të bukura dhe morën për gratë të gjitha ato që i zgjodhën vetë. Sa të donin, 1, 2 dhe 3, ashtu sikur se bëhet edhe sot. Dhe martohen 1, 2 dhe 3 herë mundësisht me brenda rregullave vet dhe bashkjetojnë duke menduar se janë brenda rregullave vet. Dhe kjo është një vërtetim i kohëve të fundit tani që i ngjajnë kohës së përmbytjes. Gjë që nuk e duron dot Perëndia, akoma më tepër që është homofilofilet, pederastit, atë sikur ndodhi kjo në Sodom dhe në Gomor, aty ku ishte Loti dhe është i vetmi vend që Perëndia hodhi zjarr dhe squfër nga qielli, edhe sot e kësaj dite është vend i pa jetë. Edhe deti aty është që është deti vdekur. Perëndia të na ruaj të dashur vëllezër dhe motra, të studiojmë fjalën e Perëndis, t'i bindemi fjalës të Perëndis në mënyrë që të mos jemi së ngreni, së biri, së martuari dhe së të martohen, por të jemi të kujdesshëm, të rrim zgjuar dhe duke u lutur gjithnjë, në mënyrë që në atë ditë të vijë Zotit të na ngjesh në malin e shtëpisë të Zotit, ku është i dukshëm për të gjithë. Dhe aty do të vërshojnë të gjitha kombet dhe shumë popujt, të gjithë popujt, dhe do të dëshmojnë duke thënë se duam të dëgjojmë doktrinën e shëndosht. Dhe aty do të ketë siguri. Poshtë këtij mali do të jetë pisleku, mëkati, ferri, pisleku. Dhe tani hymë në kategorinë e parë të njerëzve që do të shpëtohen, ose që do të humbin. Dhe fjala e Perëndis thot të çliruar tani më nga mëkati, duke i shërbyer Perëndis, atëherë dhe vetëm atëherë fryti juaj do të jetë për shëtrim dhe veçanërisht fundi juaj jetë e përjetshme. Karakteristika e parë bazë pra për këto ditët e fundit është sikur se na çliroi me anë të rilindjes, ku si pas hirit u bënën me anë të besimit dhe kjo dhurat e Perëndis, na qlirojnë nga mëkatet tona, tani urdhëri i Zotit është të bëhesh shërbëtor i shërbi, i Perëndis, të shërbesh Perëndis. Sikur se thot shkrimi, akoma dhe në ditët e fundit, mbi shërbëtoret dhe shërbëtoret e mi, do më thënë tek ato që më shërbejnë mua, thot Zoti, tek ata do të japë frymën time dhe do të profetizojnë, sepse do të jenë dy kategori shërbëtoresh. Kategoria e parë që do të shpëtohet është ajo që thot besnik, shërbëtor besnik dhe i mençur, ku Zoti e bëri mbi shërbëtoret e vet të shërbej në mënyrë që t'u japë atyre në kohën e caktuar ushqimin nga Zoti, sepse njeriu nuk dëtroi vetëm me bukë, por me çdo fjalë të dalë nga goja e Perëndis. Por edhe në kohën e përcaktuar. Pra qëndronin në mësimin e apostujve, në marrën e trupit dhe gjakut të Krishtit çdo të diel, në bashkësi me njëri tjetrin çdo të diel kishin tërezën që bënin, dhe në lutje të gjithë së bashku. Dhe urdhri i fundit është: "Kini kujdes dhe shpëtohuni nga ky brez i çroditur." Ky pra është shërbëtori i mençur dhe i mirë që do të ketë shpërblim të madh, sikur se thotë se në të vërtetë po ju them se atë do ta vëj mbi të gjithë pasurinë time, thotë Jezu Krishti. Bir i Perëndis, bi të Perëndis,
trashëgimtar të Perëndisë, bashkëtrashëgimtar të Jezu Krishtit, ku do të bashkëmbretërojmë me qengjin e therrur në jetë të jetëve. Por është edhe shërbëtori i keq. Shërbëtori i keq ku ka një problem të përhershëm. Cili është problemi i tij? Nuk beson. Sikur se thot shkrimi, fryma thot eja dhe nusja thot eja. Nuk beson dhe nuk lutet që Zoti të vinë shpejt. Por çfarë thot? Vonon Zoti të vi. I kemi dëgjuar dhe herë të tjera këto. E kemi dëgjuar dhe kështu duken të gjitha. Po sa serioze është kjo? Kur mos thuaj vëlla dhe motër se Zoti po vonon, sepse do të ketë shkake të këqija për jetën tënde. Por gjithmonë të themi, Zoti po vjen në atë orë që nuk e pretni. Dhe Zoti vjen shpejt. Se kur nuk e dim. Cilën ditë dhe cilën orë nuk e dim, por një gjë dim, se vjen shpejt. Nëse thua se vonon në zemrën tënde, në qoftë se ky shërbëtor i mbrapsht thot në zemër të vet, po sa serioze, nuk është që vetën e thot, por edhe beson në zemër të vet. Dhe thot Zotëria im vonon të vi, atëherë çfarë bën? Ai vazhdon të zihet me të gjithë. Përse? Sepse nga krenaria vjen herezia. Pra vazhdon të zihet me të gjithë. Dhe bën një jetë don të jetoj që të shijoj gjërat, pra të haj dhe të pi me pianecat. Jeta e tij është një shturje tani me. Çfarë të ha, të pi dhe të shijoj. Përse? Sepse problemi bazë në te është vonon Zotëria im të vi. Vonon Zotit të vi. Mbase me gojën e ti e thotë se Zotit po vjen shpejt, por në zemër të vetë thotë po kujdes, ose në mos ta besoj fare. Por Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra. Atëherë ky shërbëtor, që për shkak të mos besimit të ti, se Zoti po vjen shpejt, sillet, sa bukur që thot ajo që thot apostulli Paul, se të gjithë sa do të mbetemi, pra ven dhe veten e tij përpara 2000 vjetësh apostulli Paul, priste pra Zotin Pali që atëherë, të gjithë ato që do të mbetemi, thot apostulli Paul, do të rrëmbehemi për të takuar Zotin ton në ajër. Dhe në qoftë se apostulli Paul përpara 2000 vjetësh pak a shumë nga sot, priste Zotin, çfarë do të bësh ti dhe unë? Po sa sekret i madh është ky? I sekret i humbjes apo i bekimit ton? Dhe tani të shkojmë tek problemi i dytë. Problemi i dytë që zbulohet me shembulltyrën e 10 virgjëreshave. Që të 10 virgjëreshat të rilindura, që të 10 virgjëreshat kishin llampën e tyre të ndezur, pra kishin dritë, ishin të ndriçuara, dhe që të 10 virgjëreshat dolën së bashku për të pritur Zotin, që të 10-at, jo sikur ai që thoshte se vonon Zoti të vinë, por than, po dalim ta presim, e besonin, dhe dolën ta prisnin Zotin. Por, disa prej tyre, gjysma ose 5 prej tyre ishin të menqura. Cilat ishin të menqurat? Ishin ato që kujdesen për të ardhmen. Budalaçkat, oh, sa të ham dhe sa të pim, shumë mirë jemi. Dhe sigurisht kjo është edhe tem doktrinët që e tham që në fillim, sepse fatkeqësisht ka është edhe një doktrinë tjetër tek disa kisha akoma dhe të rilindura se fryma e shenjt ishte për atëherë dhe jo për tani. Por unë nga vetë provoja dhe nga fjala e Perëndisë e shohim se fryma e shenjt është për ato që e presin, për ata që e besojnë dhe për ata që e duan. Dhe falenderojmë Perëndin, sepse kush e kërkon, ati e jep nëpërmjet Jezu Krishtit frymën e shenjt. Vjen Jezu Krishti dhe e pagëzon me frymën e shenjt dhe me zjarr. Fatkeqësisht u vonua Zoti të vi. Dhe apostulli Pjetër thotë, kjo nuk është që u vonua, mos e llogaritni si vones ardhjen e Zotit. Kjo është durim i Perëndisë. Do më thënë, nuk do të kaloj ky brez deri në ditën e fundit.
Kjo është dashuria e Perëndisë atë. Nuk do të hyj, nuk do të kaloj ky brez derisa të ndodhin të gjitha këto. Ndërsa në fillim për Jeruzalemin çfarë thot? Në këtë brez s'do të mbetet gur mbi gur. Dhe kështu në 33-shin u ringjall, në 70-ën u shkatërrua Jeruzalemi. Por tani thot nuk do të kaloj ky brez. Sa do të jetë ky brez? E ku e dim ne tash? Por nuk është për shekuj fjala që të kalojnë shekuj. Dhe nga që e dim se Jezu Krishti do të pres deri në ditën e fundit të brezit, të këtij brezi, është sigurt se aq sa mendojmë, e shohim se vonon. Por nga që e shohim se po vonon, ne duhet të jemi gati që në atë moment të marrim zjarr, sepse pa pritur ka për të dëgjuar urdhër i Perëndis, zëri i kryengjëllit dhe të përgatiten që të dalin të atakojnë. Ky është zëri i engjëllit. Dhe në fund boria e Perëndis, ku për një moment, në atë moment, sa hapet dhe mbyllet syri, ky trup i prishëm do të qëndrohet në mos i prishëm. Pra, nga urdhri i Perëndis deri tek boria e Perëndis është një periudhë kohore ku aq sa të jenë gati, arrin të përgatiten. Kurse ato që nuk do të jenë gati, nuk do të mund të arrin të përgatiten. Ky pra është problemi i madh. Për këtë arsye të dashur vëllezër dhe motra, jo vetëm të kërkojmë frymën e shenjtë, por të mbushemi me frymën e shenjtë. Sepse kush flet gjuhë të panjohura, veten e tij ndërton. Dhe nëpërmjet frymës të shenjtë, Perëndia ka për të të ngjitur në fronin e hirit dhe aty ka për të të shpjeguar të gjitha. Aty ka për të të shfaqur dhe ka për të të bekuar. Vetëm nëpërmjet frymës të shenjtë i larë me gjakun e Jezu Krishtit. Pes budallaçkat pra e dëgjuan se erdhi vendri, dilin të takoni, por llampat e tyre poshueshin. Kërkuan ndihmë nga të mençurat që t'u japin vaj, por nuk mundet njeriu ta ndihmojë njeriu në atë moment. Dhe çfarë ju than? Shkoni tek tregtarët dhe blini. Dhe ç'i thot fjala e Perëndis? Dhe dua ta lexojmë sepse e lexova dhe u gëzova shumë tek profeti Isaia. O ju të gjithë që keni etje, ejani tek ujrat, pa para të blini dhe të hani. Ejani bleni verë dhe qumësht, frymën e shenjtë pra dhe fjalën e Perëndis. Ejani dhe blini pa para, pa shpenzuar gjë. Shumë serioze, vëllezër dhe motra, të shkojmë te Krishti që të na mbush me frymën e shenjtë. U pagzova për para 40 vjetësh me frymën e shenjtë. Edhe çfarë? Përmbushesh me frymën e shenjtë. Sa serioze është. Sepse në qofë se nuk përmbushesh me frymën e shenjtë, do të shuhet fryma e shenjtë dhe do të mbetesh poshtë. Nuk do të marrësh pjesë në rrëmbimin e kishës me lampë të shuar. Vetëm atyre që i kanë lampat e ndezura, sepse na pagëzon Zoti me frymën e shenjtë dhe me zjarë. Në tëri për të rirë pra me frymën e shenjtë, ato do të ikin. Kjo është rasti i dytë, por është edhe rasti i tretë, që është vepra e Perëndis, sepse do të vinjë si njëri nga largë, që i thiri shërbëtorët e ti dhe ju dha pasurinë e ti. Njërit i dha 5 talenta, tjetrit 2 dhe tjetrit i dha 1, se cilit i dha si pas mundësisë së gjithë se cilit, apo zotësisë së tyre. Dhe ju tha, shërbeni me këto që u dhash. Nuk mundesh në kishën e Krishtit të marrësh pjesë në rrëmbimin e kishës në qoftë se nuk shërben. Dhe apostulli Pjetër thot, gjithashtu thot shumë bukur dhe të paktën mua më pëlqen. Gjithse cili, si pas dhuntisë së tij që mori nga Perëndia, shërbeni njëri tjetrit, si managjues të mirë të hirit të shumëllojshëm të Perëndis. Shërbëtor i Krishtit në veprën e ti,
në mënyrë që të të bëjë Zoti managjues të mistereve të Perëndis, pra ti shërbesh veprës të tij, por me këmbgulje. E din çfarë do të thotë me këmbgulje? Me këmbgulje kohore, me cilësi, cilësore. Do më thënë, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje dhe me gjithë forcë. Pra, me këmbgulje të shërbesh veprës të Krishtit. Dhe e dyta, me këmbgulje do të shërbesh të gjithë vëllezërve të tu, do të kërkosh të gjesh, cili vëlla ka nevoj për diçka, pa e kërkuar, do të kërkohesh. Dhe do të lutesh që të të japë zbules Perëndia, do të të shfaqë Perëndia gjërat, në mënyrë që të të bëj managjues dhe shërbys të hirit të shumë llojshëm të Perëndis. Të mos besojë ndokush se pa shërbyer në veprën e Perëndis dhe pa ju shërbyer vëllezërve të tij, do të hynë në mbretërinë e qiejve. Mos ta fantazosh këtë, sepse ai njeri ku ju dha mundësisht edhe më e vogla, pra një denar, tjetërit i dha 5 denar, tjetërit i dha 2. Ati që i dha 5, bëri 5 të tjerë. Ati që i dha 2, bëri dhe 2 të tjerë. Kërsa ati që i dha 1, e fshehu. Çfarë do të thotë e fshehu? Do të thotë nuk më intereson. Ishte naiv, pra. Dhe ai njëri që e fshehu talentin, mendoj me dinakri, duke thënë, ti je i egër dhe i pa drejtë, sepse korr aty ku nuk ke mbjell, dhe je i pa arsyeshëm sepse mbledh aty ku nuk ke shpërndar. Ky është mendimi i njeriut që nuk e don Zotin, duke thënë se është i egër. Oh, Perëndia është i mirë, vëllezër dhe motra. Është i pa drejtë, thotë. Është i pa drejtë Perëndia, o Zot. Është logjik, adhurimi jo logjik në drejtsinë e Perëndis. Dhe dini e keni parë dhe unë e kam parë, të themi fjala, se fjala e Perëndis është e paarsyeshme dhe e egër. Për shembull për martesat. Për martesën. Fjala e Perëndis thotë se nuk mund të martohesh për të dytën herë. Për kurvaret thotë hiqe kurvarin nga mesi. Dhe jo vetëm kjo, por këtu do të duket se sa e egrë është fjala e Perëndis. Tani ju kam shkruajtur që të mos merreni nëse një vëlla është kurvar, i dhujtar, është pianet dhe me të tillë njerëz as të hani me to. Sepse kush jam unë ai që të gjykoj ato që janë përjashta? Nuk mund të gjykoni ju ato që janë brenda? Kërsa ato që janë jashtë dhe t'i gjykoj Perëndia, por ju hiqeni të keqen nga mesi juaj. E egër fjala e Zotit, por i mirë Krishti. Përse? Sepse në qofë se pendohesh, çfarëdo që të kesh bërë Perëndia të falë. Nëse kërkon gjakun e Krishtit, çfarëdo që të ketë ndodhur, përveç të një mëkatit që është i pa falshëm. Çfarë do që të kesh bërë, pra, edhe në qoftë se je pianec, pra që desh, edhe në qoftë se je lakmues parash, dhe nëse kërkon gjakun e Krishtit, atëherë i merë Krishtit të gjitha, i hedhë në thelsi të oqeanit, sepse është i mirë, nuk është i egrë, dhe sigurisht nuk është i pa drejtë, sepse në Ungjillin e Jezu Krishtit zbulohet gjithë drejtësia e Perëndis, dhe vetën drejtësia e Perëndis, dhe sigurisht nuk është i paarsyeshëm, sepse thot, paraqitni trupat tuaj, flijim të gjallë, të shenjtë, të pëlqyera tek Perëndia, dhe ky është adhurimi juaj logjik. Të adhuroni Perëndin, pra, me adhurimin logjik, dhe jo me një adhurim jo logjik. Adhurimi jo logjik është çfarëdo që bën të cilën nuk ta thot Atin nëpërmjet Jezu Krishtit dhe Frymës të Shenjtë. Nuk ju quaj më shërbëtor të mit, por miq të mit, vetëm në qoftë se bëni të gjitha sa unë ju kam thënë juvet. Kështu pra,
rasti i parë është shërbëtori i lig ose dinak, shërbëtori që shkon poshtë, shërbëtori i mirë që shkon lart, e dyta është virgjireshat ku 5 mbeten poshtë dhe 5 dalin lart. Rasti i tretë është punoni me fryt që çdo dhunti apo shërbes apo vepër që të është besuar nga Perëndia dhe e paraqet atë ditë tek Krishti. 5 talenta më dhe, merr edhe 5 të tjerë. 2 denar më dhe, merr edhe 2 të tjerë. Këto ky shkon, por tjetri 1 denar më dha, një talent, kisha frikë dhe e fsheha, thot. Mirë, thot Zotit, të pakten, pse nuk e qëve tek bankieri që ta marrë me taks kur të vi dhe të majapësh. Dhe është të mërshme, vlezër dhe motra, që ai që shërben pak mgullje, ai shërbtor që shërben pak mgullje, pra që nuk interesot për veprën e Perëndis, është i mallkuar, ai shërbtor. Është të mërshme kjo, çfarë veprët na ka besuar Perëndia në familjen tonë, në kishën tonë, në punën tonë, kudo që të jemi, kemi një vepër për të bërë. Kemi dhuntit që na ka dhenë, çfarë vepër të bënë, Perëndia të na ruaj. Dhe vetën kjo, jo vetën kjo, por Zoti mori edhe atë që i kishte dhenë dhe ja dha atij që kishte 10 tani me, sepse thot, ati që ka, do t'i jepet dhe do të teprojnë në te, kurse ati që nuk ka, do t'i merët edhe ajo që ka dhe do t'i hiqet dhe këti shërptorit të pavlerë, hidhen i thot në ersiren e jashtme, atje ku do t'jetë kërcëllim të dhembësh. Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra. Dhe tani futemi tek detaja e pestë, që është gjyqi përfundimtar, pas rrëmbimit, pas ardhjes të dytë të Krishtit, pas 1000 vjeçarit të mbretërisë, ku aty është bërë ringjallja e parë, është ringjallja e të vdekurve në Krishtin Jezus të vëllezërve tonë dhe rrëmbimi të gjallëve për para 7 vjeçarit të Antikrishtit dhe për para ardhjes së dytë të Krishtit dhe për para sa Zotit të dërgoj engjit që të mbledh mbi tokë, pra të rëmbej ato që mbetën në 7 vjeçarin. Hedh antikrishtin dhe profetin e rren në liçenin e zjarrit dhe një engjël e lidh djallin dhe e burgos për 1000 vjet. Dhe tani me Zotit vendos, pasi ta ketë e rimëkën për tokën, vendos 1000 vjeçarin e mbretërisë të tij me skepër hekuri. Në këtë 1000 vjeçar, as kërkush nuk shpëtohet, sepse të shpëtuarit janë vetën ato që morën pjesë në ringjalljen e parë. Dhe tani vjen ringjallja e dytë, që është ringjallja për gjykim, për në ferë të përjetëshëm. Pas 1000 vjet është zgjidhet pra djalli, dhe Zoti tani më qëndron në fronin e tij. Dhe kush janë ato që shpëtohen? Shpëtohen ato që kanë dashurinë e Perëndis atë të derdhur në zemrat e tyre nëpërmjet frymës të shenjtë. Për dashuri jo me fjalë dhe me gjuhë, por me vepër dhe me të vërtetë. Dhe Jezu Krishti qëndron në fronin e lavdisë të tij dhe bën ndarjen e madhe. Të gjithë sa morën pjesë në rrëmbimin e parë i bëri dele në të djathtë të tij vuri. Ringjallja e parë dhe në ringjalljen e dytë i vuri në të majtë që janë 10. Dhe si u bë kjo ndarje? Cil me çfarë kriterit? Është dashuria. Por dashuria e Perëndis atë e përsëris dhe një herë tjetër edhe në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë, ku shëndërron besimin ton në besim të aktivizuar nëpërmjet dashurisë. Në mënyrë që kur të vijë Zoti tek delet të thotë, e jeni të bekuarit e atit tim. Trashegoni mbretërin e përgatitur për ju për para krijimit të botës, sepse kisha uri dhe më dhatë të ha, kisha etje dhe më dhatë të pi, isha i huaj dhe më pritet, isha i zhveshur dhe më veshit,
I sëmur isha dhe më vizituat, isha në burg dhe erdhët tek unë. Dhe atëherë të drejtët do t'i përgjigjen, sikur se do të dëgjojnë me një surprizë të madhe, atë që nuk e bën kur tek Krishti. Thanë, o Zot, kur të pam të uritur? Kur të pam të etur, të huaj, të zhveshur dhe në burg? Dhe Zoti tha diçka shumë serioze. Në të vërtet, ju them, sa herë ja keni bërë këtë ndonjërit për këtyre vëllezërve të mi më të vegjel, këtë ma bët mua. Dhe nuk e bën dot te, në qoftë se zemra jote nuk është e mbushur me dashuri të Perëndis atë, edhe në përmjet frymës të shenjtë. Nuk bëhet kjo. E shef të uritur, ikën. Zotit të të bekoj, e shef të pa pun, Zotit të dhasht pun, e nuk është kështu. Nuk është kjo dashuria e Perëndis atë. Dashuria është me vepër dhe me të vërtet, jo me fjalë dhe me gjuhë, por me vepër dhe me të vërtet, në vërtetësi. Dhe kthehet pastaj tek dhitë në të majtë, duke u thënë, largohuni nga unë të mallkuar, të atit tim në zjarë të përjetëshëm. Po, po, sa serioze është vëllezër dhe motra të dim, se dhe pak disa nga ne do të jemi në jetën e përjetëshme dhe disa Perëndia të na ruaj mund të jemi në zjarrin e përjetëshëm. Perëndia të na ruaj dhe lexojmë se cilat janë karakteristikat e njeriut që do të jetë në jetën e përjetëshme apo në zjarr të përjetëshëm. Dhe do të thotë dhivet, shkoni të mallkuar të atit tim në zjarr të përjetëshëm, të përgatitur për djallin dhe për engjëjt e tij. Pse? Sepse pata uri dhe nuk më dha të pi, pata eti dhe s'më dha të pi, i huaj isha dhe nuk më mikpritet, isha i zhveshur dhe nuk më veshët, i sëmur dhe në burg isha dhe nuk erdhet tek unë. Dhe në të drejtën e tyre, do t'i thojnë ato, kur, o Zot, nuk t'i bëjmë këtë gjera? Kur të pam, të uritur, të etur, të huaj, të zhveshur, të sëmur dhe në burg dhe nuk të shërbyem? Kjo është ajo që thot fjala e Perëndis dhe është shumë serioze, vëllezër dhe motra, se edhe Perëndia përfundimisht do të gjykohet nga ato që do të shkojnë në ferr. Përse na qënë në ferr? Kur të pam të uritur dhe të etur? Dhe thot tek Romaket, çdo njeri gënjeshtar, sikur se është e shkruajtur, që të shfaqësohesh ti, o Perëndi, në fjalet e tua, dhe të fitosh kur të gjykohesh. Dhe Perëndia do të gjykohet nga kush? Do të nga të pandershmit, ku do t'i thojnë në padrejtësi na dërgon në ferr, sepse kur s'të pam të uritur, të etur, të zhveshur, të sëmur apo në burg dhe nuk të shërbyem. Dhe Zoti do të thotë, do t'u jap përgjigjen, duke ju thënë, atëherë ai do t'u përgjigjet atyre duke u thënë, në të vërtet ju them, sa herë nuk ja keni bërë këte, ndo njerit prej këtyre vetë më të vegjel vetë, këte nuk ma betë as mua. Nuk thot për vëlezrit, sepse nuk janë vëlezër këto. O Zotë Perëndi, do më thënë, është e nevojshme që të shërbejmë vëlezrëve tonë, është plotësisht e nevojshme që shërbejmë me gjithë zemrë, me gjithë shpirt, me gjithë frymë dhe me gjithë zemër, me gjithë forcë, më falni. Sepse është shumë serioze të dim këto gjera, sepse janë urdhri i Perëndis, atë janë dy. Dhe po të doni ta shohim, është nga kapitulli i tretë tek letra e parë e Gjonit. Dy janë urdhrat e Zotit, në të vërtetën janë një. Lexojmë pra letra e parë e Gjonit, kapitulli 3. Shikoni çdashur
Ky është urdhri i Perëndis, të besojmë në birin e ti Jezu Krisht, sepse emri i birit të Perëndis është emër mbi çdo emër. Vetën kush thërret me besim emrin e Krishtit do të shpëtohet, sepse urdhri i Krisht i Perëndis është që të shpëtohesh, është të besosh se Jezu Krishti ka emër mbi çdo emër, për para të cilit do të gjunjëzohet çdo gjunjë, qiellor, toksor dhe nëntoksor, dhe çdo gjunjë do të rrëfejë atë Zot. Të besojmë. Kush thërret emrin e Krishtit, ai do të shpëtohet. Vetëm ai do të shpëtohet. Nuk ka shpëtim vetëm nëpërmjet emrit të Jezu Krishtit. Nuk ka falje vetëm nëpërmjet emrit të Jezu Krishtit. Por edhe i dyti i ngjashëm me këtë, dhe të duam njëri tjetrin, sikur se Krishti, në të cilin besojmë, në emër të cilit besojmë, dha urdhër tek ne. Urdhër i Krishtit është, duani njëri tjetrit, sikur se unë ju kam dashur. Pra është paragrafi 23 tek letra e parë, apostolit Gjon. Ky është urdhërimi i ti, që të besojmë në emrin e birit të ti Jezu Krisht, dhe ta duam njëri tjetrin si na urdhëroi ai ne. Pra, çfarë do të thotë të duam njëri tjetrin? Do ta duash me vepër dhe me të vërtetë, me vepër besimi dhe me mund dashurie, do ta duash por edhe do ta ndihmosh që të të dojë edhe ai ty. Atë që bën Krishti. Krishti na don dhe për këtë s'ka dyshim, por mundohet të na bëjë që ta duam edhe ne atë. Dhe si, kërkoni dhe do t'u jepet, lypni dhe do të gjeni, trokitni dhe do t'ju qelet, deri tani asgjë nuk kërkuat në emrin tim. Kërkoni në emrin tim nga Ati im qiellor dhe do t'u jap të gjitha, në mënyrë që gëzimi juaj të jetë i plot. O Zot, Perëndi. Këto janë urdhrat e Perëndis. Të besojmë në emër të birit të ti, Jezu Krisht, që e dërgoj që të shpëtohemi. Që të na laj me gjakun e Krishtit dhe të na fal. Por edhe të duam vëllain më të voglin, me vepër besimi dhe me mund dashurijet. Kështu pra, ky është gjykimi përfundimtar. Dhe folëm për 5 karakteristika bazë të njerëzve që shpëtohen apo që humbin. Por janë edhe 2 karakteristika të tjera për këtë thotë çështje. E para është shëmbëlltyra e dasmës e birit të mbretit, i cili i thirri dhe erdhen të ftuarit. Por kur mbreti hyri të shoh të ftuarit në dasëm, pa aty një njeri që nuk ishte i veshur me rrobën e dasmës, pra hyri në dasmën e birit të tij i pa veshur me rrobën e dasmës. Çfarë do të thotë rob vesha e dasmëse? E para është pagëzimi në ujë. Sepse fatkeqësisht ka kisha qoftë pagëzojnë foshnjat që s'ka asnjë lloj pushteti dhe asnjë vlerë pagëzimi i tyre kur pagëzojnë një foshnje. Qoftë pagëzojnë në moshën 12 vjeçë në mënyrë tipike, pa që njëri lindur njeriu ose nuk e pagëzojnë as pak. Por Zoti jon duke i kur tha, kush beson dhe pagzohet, shpëtohet. Vetëm ai që beson dhe pagzohet, shpëtohet, sepse pagzimi është një misteri madh. Është rrëthprerja jo me dorë e Krishtit,
se kështu e vendos Krishti njeriun në kish dhe kështu i shkruan emrin e tij në librin e jetës. Sikur kur e zhvesh pra nga mëkati i trupit të tij, mëkatet e mishit që ka bërë në mish dhe nëpërmjet besimit bëhet me anë të bëhet i ngjashëm me vdekjen e Krishtit dhe kur të dal nga pagzimi bëhet i ngjashëm me trupin e ringjallur të Krishtit dhe bëhen të gjitha të reja në te. Pra, i ngjashëm me ringjallin e Krishtit, njeriu pra që nuk vishet me robën e dasmës, e para është ai që nuk është pagzuar në ujë. E dyta, për shembull, bariu i kishës së Laodicees. Jam i pasur, unë u pasurova, dhe s'kam nevojë për askënd. E thot Zoti Jezu Krisht, diçka që është shumë serioze, të dashur vëllezër dhe motra që ta dim, ti as e ke kuptuar se je mjeran, qyqar, i varfër, i verbër dhe i zhveshur. Për këtë arsye të këshilloj, të blesh nga unë artë kulluar në zjarr, që të bësh i pasur, dhe petka të bardha që të vishesh në mënyrë që të mos duket me lakuriqësia e trupit tënde. Eja të tjap pra fjallën tënde, jo pasurin tënde, për pasurin time, dhe pasuria ime është fjalla ime. E para, eja të të vesh, e dyta me rroba të bardhura që të mos duket lakuriqësia jote, turpi lakuriqësi sate. Pa veshje të dasmës nuk shkon në qiell, nuk do të mund të marrësh pjesë në dasmën e qengjit dhe të kishës. Dhe tjetra, vajosi sytë tu me kolirë. Sa serioze është, nuk e mohon Krishti këtë njeri, por e paralajmëron se jam gati të nxjerr nga përbrendshmet e mia të vjelli. E paralajmëron pra, nuk e mohon. Nëse vjen tek unë të pasuroj me fjalën time, të veshim me rroba të bardha dhe të vajosi sytë tu me kolirë që të shofesh mirë, atëherë në mënyrë të pasur ke për të hyrë në mbretërinë e qejvet. Ndryshe kam për të vjellur nga trupi im. Por pika kritike është veshja e dasmës. Dhe e fundit është njësoj serioze, e shtata detaje që Zoti i fton të gjithë të rilindurit. Ose, sikur se thot, të kam dashur me dashuri të përjetshme, të tërhoqa me mëshirën time, dhe të zbulova Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Por, disa nga të thirrurit nuk deshin të vinë. Nuk donin të vinin në dasmën që u thirrën. Përse? Sepse kam pasuritë e mia, do të interesohem për ta. Kam tokat e mia, kam shtëpinë time. Vëlla dhe motër, po ikim, Zoti po vjen dhe ti më thua të interesohesh për pasuritë tua dhe të lësh veprën e Perëndis, të pushosh së shërbyri veprës të Zotit, të ndalosh së shërbyri i vëllezërve të tu, përse që të interesohesh për tokat tua, për pasuritë tua. Tjetri thot kam shumë punë, po kaq punë, dua të shkojë mirë puna ime. Punën tënde do të shofesh apo mbretërinë e Perëndis do të kërkosh. Të dashur vëllezër dhe motra, ku kemi hedh shikimin tonë? Cila është përparësia jetës tonë? Cila është vepra jonë? Vepra jonë është që gjithçka të bëhet për lavdi dhe nderë të Perëndis atë. Kjo është misioni jonë, që në jetën tonë të lavderohet ati jonë qëllorë. Dhe e treta, u martova me grua, merë gruan tënde dhe eja në kishë. A jo, kam detyrimet familjare,
keni dëgjuar këtë, fëmijët e mi lexojnë dhe studiojnë që të hynë në universitet, s'kan për të hyrë. Dhe në qëse hynë në universitet, s'kan për të mbaruar. Por edhe në qëse mbarojnë, në fund nuk do të marrin pjesë në rëmbimin e kishës, në qoftë se nuk kan dhenë përparësi në jetën tënde mbretërinë e qiejvet. Përparësi në jetën tënde mbretëria e qiejvet. Askush prej të thirrurve të thot fjala Perëndis nuk do të hyjë në dasmën e qengjit. Por në të kundërtet, i tha, shko në për sheshet, në për rrugët, në për qytet, dhe thirri të gjithë sa të gjesh atje të vinë në dasmë, dhe shkoj shreptori dhe i thirri, dhe na gjeti ne dhe na soli. Por do të qëndrojmë deri kur të bëhet dasma? Apo do të vinë shqetësimet e kësa jetet, për endia të na ruaj. Të dashur vlezër dhe motra, të mos mungojmë nga kisha, të mos mungojmë nga mësimi apostëve, të mos mungojmë se marri trupin dhe gjakun e Krishtit, të mos mungojmë dhe të kërkojmë bashkësin me njeri tjetërin, gjithë të djelë që ndronin se bashku në kishën e para apostolike, por nuk mjafton gjithë të djelë, hape zemrën tënde dhe shtëpin tënde. Zgjerohu një Korintas, therret apostulli Paul. Por jo që të hamë, të pijmë apo të kalojmë mirë, por që të studiojmë së bashku fjalën e Perëndis dhe të lutemi së bashku. Perëndia të na ruaj. Ah, kam gatuar një ushqim shumë të bukur, të më thojnë sa buzhiniere e mirë jam. Jo, vëllezër të motra, sa është të mrekullohet dikush me ty. Kur isha i ri në besim dhe shkoja në shtëpinë e një vëllai të vjetër, më thrist, më ftonte shpesh herë në shtëpinë e tij. Sa hynim brenda, përpara se të bënim gjithçka tjetër, na thoshte: "Eja, të lutemi." Gjunjëzoheshim dhe unë mundohem ta bëj, e bëj gjithmonë. Jo, harrohem. Perëndia të më fal. Gjunjëzoheshim, luteshim, përkushtonim oret në vazhdim të bashkësisë me njëri tjetrin, i përkushtonim në Zotin, që të na drejtojë Zoti, dhe pastaj hapnim shkrimet. Sa bukur kur hapnim Biblën dhe lexonim. Më pëlqente shumë kur e hapte vllai. Hanim jo gjithmonë, sepse kalonte ora dhe iknim pastaj. Dhe çfarë bëhet? U bë, vdiqim nga uria? Jo. Por lavdëronim Perëndin. Perëndia të na ruaj, të dashur vëllezër dhe motra, nga dëshirat e mishit, nga dëshirat ose nga lakmia e syvet dhe nga krenaria e jetës. Dëshirat e mishit janë të ham, të pim, sepse nesër vdesim. Lakmia e syvet është dua këtë, lakmia e jetës, dua tjetrën, çfarë don? Kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e ti dhe të gjitha të tjerat do t'ua jap unë. Dhe krenaria e jetës, u pasorova, dua të pasorohem akoma. Kujdes vëlla dhe motër, pendohu. Sot na tharret Perëndia, në të vërtetën ju them që të pendohemi. Të pendohemi me të gjithë zemrën tonë. Këtë nuk e them unë, por në shumë jemi fajtor të gjithë. Amen vëllezër dhe motra. Mos thuaj se unë s'kam faj. Sepse fjala e Perëndis na thot se në shumë jemi fajtor të gjithë. Për këtë arsye sot ju lutem të pendohemi, tani të qohemi në këmb, të gjunjëzohemi, t'i lutemi Zotit për me gjithë zemër, duke u penduar vëllezër dhe motra. Një lutje pendeset, edhe lavdërimit, edhe falënderimit, por më mirë një lutje pendeset, sepse janë këto 7 problemet serioze që do të na japin rastin të shkojmë në qiell apo të shkojmë në ferr. Perëndia të na ruaj. Amen.